Do t'i rikthemi edhe njerë situatës së zjarëve në vend, do të kemë në lidhje të drejt për drejt telefonike. Tani zotin Gjok Jaku është prefekti Qarkut Lezhës. Zot Jaku, përshëndetje, cilat janë të dhënat më të fundit që kini ju në lidhje me flakët të regjistruara në territorin që administroni? Jemi në tamamë në afër perimetrit të zjarrit në qytetin Shëngjinë, në koronën e Shëngjinit. Por është vërtetë se ka dyert në fundit ka një agravim të situatës për shkak të erdhjeve të forta të fryrorëve. Megjithse ka forca shtuara prezente policia e rendit, shërbimi zjarrfikse, punojësi të shërbimit pyjor, prezentu dhe një repart i ardhur nga Vadesi për ndërhyrje për rastet e emergjencave civile, por theksoi për shkak të erdhjeve të fortave zjarri ka përvaruar në tipër kurorës së Shëngjinit dhe afër varrezave publike. A keni kërkuar ndihmë për të pasur një ndërhyrje nga ajri? Keni kërkuar ndihmë dhe na është ofruar ndihmë. Po. Në këtë moment që flasim, vazhdo lart, lart, lart. Okej, brap. Dhe kemi 5.000 zjarrfikse për momentin në dhëngjarje, të pesa janë stacionuara afër shtëpive banimit, të cilat me kërkesën tonë janë larguar gjithë banorët nëpër banesa. Dhe në drejtimin tonë janë nisë dhe një rëpar shtes nga Valdes për ndërhyrje civile dhe tre zjarrfikse nga Mirdita, nga Burreli dhe një ministrisë mbrojtjes. Dhe për rreth gjysëmore besoj të kemi 7 të tilla këtu. Sigurisht i kemi për qenë në mbrojtje të popullsisë civile, të bisedave dhe të banesave, pasi është e pamundur ndërhyrja në terren, sepse është një terren shumë i thyer, pa mundur që një dhe zjarrfikse t'i afrohen vatrave të zjarrit. Zoti Jaku, ka pasur një thirrje nga ana e Presidentit të Republikës për të bashkëpunuar pra të gjitha autoritetet. Si është bashkëpunimi i autoriteteve vendore dhe atyre qendrore për këtë rast? S'ka mas asnjë lloj çdimi në bashkëpunim pasi që në orën 10 ose 22:30 mbrëmje të ditës së djeshme të mbrëmje, ku janë në terren të gjitha llojet e shërbimeve, por për një së vërtetës terreni shumë i vështirë. Nuk na lejoj që të mund të ashunim plakët e zjarrit përveç se të mund të marrim të lokalizume. Dhe për gjithë natën besoj se këtë arritëm. Erët e forta sot kanë shpërndar, kanë shtri shumë perimetrin e zjarrit, por do të them që këtu janë shërbimet zjarrfikse, këtu janë shërbimet pyjor, këtu janë forcat e ushtrisë, këtu janë dhe gjitha mjetet e qyteteve fqinj, Laç, Mirdit, Shkodër, Burrel, janë në vendngjarje. Zoti Jaku, a ka mundësi që të ndërhyet nga ajri për këtë rast? Në fakt, për situatën e terren që është, gjelet si e vetme alternativë. Si mund të realizohet kjo, nga cilat forca, nga forcat e ushtrisë? Sigurisht, sepse nuk besoj se ka autoritet tjetër që ka. Unë nuk di edhe për këtë punë, nëse kanë mjete për jetës së vërtetës, por ju them që jam në komunikim të drejtë për drejtë me shefin e shtabit përgjithshëm të ushtrisë, zoti Kotçaku, është në vijimësi, domethënë në kontakt me mua personalisht, dhe më ka ofruar të gjitha ndihmën, ja thash edhe në këto momente, po vjen dhe një rapart për forcimi nga ushtria, nga Valdes, por ne gjithë qëllimin dhe sfidën e kemi që të mbrojmë bizneset, banesat, njerëzit, por dhe efektiva që kemi këtu në terren. A kini një bilanc se sa është numri i banesave që mund të preken nga prapja e këtyre flakëve? Ne për momente kemi një numër banesash që janë afruar perimetrit të zjarrit, por për të cilin banes kemi nga një mjet zjarrfikës në mbrojtje të tij. E qartë. Dhe efektiva policore dhe të ushtrisë. E qartë. Faleminderit për informacionin e përcjell drejt për drejt në Radio Televizionin Ora.